Qeveria shpërthen akuzën ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Ditë e zezë për KLD-n që nuk shkarkoi gjyqtarët me shkelje Ragon Meta, vendosi shumica. Shoferi ish ministrit të Brendshëm dëshmonte krime të rënda. Gentian Caka u thot prokurorëve se i haroi ai patentat e Sajmir Tahirit në makinën e biznesmenit. Grabitet në mes të ditës posta e prokurorisë së Durrësit, organi akuzës sqaron se materialet nuk ishin sekret dhe nuk cënojnë hetimin e dosjeve të mëdha. Qeveria shton lobimin me vende të skeptike për të munduar çeljen e negociatave. Bushati fton misione faktmbledhëse në Tiranë për të parë nga afër progresin. Shtohen pikpyetjet mbi tenderin e autoambulancave. Koncesionarët ndihen të zhgënjur pasi Ministria e Shëndetësisë nuk sqaroi pse u ndryshuan kriteret. Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Një ditë e zezë për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, kështu e quajti sot ministre e Drejtësisë Gjona i vendimin e KLD-s për të mos shkarkuar 3 gjyqtarë të akuzuar për shkelje të rënda në detyrë. Rrëzimi i kërkesës sipas Gjonaj tregon nevojën urgjente që ka drejtësia për pastrimin nga kasta e korruptuar. Pas akuzave të forta ka reaguar dhe presidenti, i cili sqaroi se ishte pro qeverisë, por fatkeqësisht në fund vendosi shumica. Ministri e Drejtësisë Gjona i akuzoi ashpër Këshillin e Lartë të Drejtësisë që refuzoi të shkarkonte 3 gjyqtarët, Petraq Surin të Durrësit, Ergys Selmani i Fierit dhe Ken Dhima i administrative së Vlorës. Pas këtij qëndrimi, Ministri e Drejtësisë e konsideroi vendimin një pjesë të zezë të historisë së KLD-s. E djeshmja ishte një ditë e zezë për këtë këshill. Këshilli i Lartë i Drejtësisë, si një organ kolegjial, ka dështuar në garantimin e llogaridhënies së gjyqtarëve dhe është kthyer në një strukturë mbrojtëse të interesave personal të gjyqtarëve në dëm të interesit publik. Ministri Gjona u shpreh më tej se vazhdimi i vettingut është një motiv edhe më i fortë për të spastruar sistemin nga të korruptuarit. Unë kam besim që me zbatimin pa kompromis të reformës në drejtësi, vendime si ato të djeshmet do të mbeten pjesë e historisë së padenjë të një sistemi, të cilit po i vjen fundi dhe nuk do të përsëriten më në të ardhmen. Petraq Suri është gjyqtari i Durrësit që sipas Ministrisë së Drejtësisë shkeli ligjin në procesin e ekstradimit për Alket Atin, i cili ishte dënuar me 20 vite burg në Itali, por që në shkallën e parë u lirua dhe më pas u arratis. Gjyqtari i Fierit Ergys Selmani sipas Ministrisë vonoi zbardhjen e urdhrit të mbrojtjes për Liliana Rukon, e cila u vra më pas nga bashkëshorti i saj, ndërsa i administrative së Vlorës kishte mbi 200 vendime të pazbardhura në kohë. Por pas deklaratës së ministres reagoi dhe presidenca. Sipas njoftimit të shpërndar për mediat, presidenti i Republikës Ilir Meta shpreh keqardhjen për mosmiratimin e propozimeve të Gjonajt, ndërsa që prej marrjes së detyrës ka mbështetur kërkesat e ministres për procedime disiplinore. Sipas presidentit, mbledhja e një dite më parë, e cila liroi gjyqtarët nga akuzat me shumicë votash, tregon nevojën ekstreme që ka vendi për ngritjen e organeve të reja të drejtësisë, pasi shkeljet ishin flagrante dhe nuk morën vendimin e duhur. Autorët e krimeve të rënda kanë marrë në pyetje shoferin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Mësohet se Gentian Caka u ka thënë hetuesve që i kishte lënë ai patentat e Tahirit në automjetin e biznesmenit Ores Sota. Ndërkohë, brenda kësaj jave pritet të dëshmojë sërish edhe vetë ish-ministri dhe ish-deputeti socialist. Pak orë pasi kuvendi njoftoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për lënien e mandatit të deputetit nga Sajmir Tahiri, prokuroria është vënë në lëvizje duke ballafaquar dëshmit. Prokurorët e krimeve të rënda që kanë në duar çështjen thirrën për të dëshmuar këtë të martë shoferin e ish-ministrit të Brendshëm. Gentian Caka u është përgjigjur pyetjeve të hetuesve lidhur me gjetjen e shumës prej 863.000 eurosh dhe të patentave të Tahirit në makinën e biznesmenit Ores Sota. Burimet bëjnë me dije se ai ka thënë që dokumentet i kishte harruar në makinë, ndërsa shuma e konsiderueshme i përkiste biznesmenit. Kjo është hera e dytë që Caka jep dëshminë e tij lidhur me çështjen Tahiri.
Më herët në prokurorinë e krimeve të rënda u mor në pyetje edhe veto Res Sota, i cili mbajti të njëjtin qëndrim, ashtu si dhe Caka, lidhur me patentën dhe 863.000 eurot. Nuk dihet se si do të procedojë më tej prokuroria pas marrjes së dëshmive, nëse do të arrestojë ish-ministrin apo do ta hetojë atë në gjendje të lirë. Sajmir Tahiri u tërhoq pak ditë më parë nga mandati i deputetit, duke deklaruar se do të përballet me organin e akuzës si qytetar i lirë. Ai hetohet prej muajsh në ndyshimet për përfshirje në grupin e trafikut të drogës, të drejtuar nga vëllezërit Habilej. Persona të panjohur grabitën sot posterin e prokurorisë së Durrësit. Agresorët arritën të marrin çantën e tij ku ndodheshin dokumente zyrtare. Organi akuzës sqaroi se materialet nuk kishin karakterit sekret shtetëror dhe nuk cënojnë hetimet në dosjet përkatëse. Grabitet posta e prokurorisë së Durrësit. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth orës 10:30 kur personat pa identifikuar kanë sulmuar dhe grabitur postierin e posaçëm të prokurorisë së qytetit bregdetar, i cili sapo kishte marrë disa materiale. Mësohet se agresorët ishin të paarmatosur dhe pas vjedhjes janë larguar me vrap. Policia ka ngritur disa pika kontrollash në Durrës, si dhe ka marrë në pyetje postierin për të mësuar më shumë detaje rreth ngjarjes. Pakur pas vjedhjes me dhunë të çantës me dokumente zyrtare, prokuroria ka sqaruar se në bashkëpunim me policinë ka nisur hetimet. Organi i akuzës bën të ditur se nga përmbajtja e akteve të marra nuk cënohet hetimi për ndonjë nga çështjet dhe se në çantën e postierit nuk ka patur materiale që klasifikohen si sekret shtetëror. Por prokuroria nuk sqaron se çfarë është grabitur konkretisht, pasi sipas saj çështja është nën hetim. Në prokurorinë e Durrësit aktualisht ndodhen disa nga dosjet më të rëndësishme, si ajo e hetimit të ish kryeprokurorit Adriatik Llalla dhe ajo e trafikimit të 613 kg kokainë nga Kolumbia. Për këtë të fundit, ka patur edhe zhvillime shumë të rëndësishme pasi vetëm pak ditë më parë në Gjermani u arrestua pronari kontenerit ku ishte fshehur droga me vlerë maramëndse. Opozita akuzoi kryeministrin Rama dhe ministrat Nikolla dhe Manastirliu për shpërdorim detyre lidhur me urdhrin për marrjen e të dhënave personale. Demokratët depozituan padinë duke kërkuar pezullimin nga detyrat të shefit të qeverisë dhe 2 anëtarëve të kabinetit. Partia Demokratike ka paditur në prokurori kryeministrin Edi Rama dhe 2 ministret e arsimit dhe shëndetësisë për 2 vepra penale, shpërdorim detyre dhe përdorimi i funksionit publik për veprimtari politike ose zgjedhore. Për më tepër, opozita i është drejtuar prokurorisë me kërkesën për pezullimin e Edi Ramës nga detyra e kryeministrit, së bashku me ministret Nikolla e Manastirliu, pasi mund të prishin provat e pengojnë hetimin. Sipas opozitës, kërkesa e ministreve të arsimit dhe shëndetësisë për të marrë numrin e kartës së identitetit prindërve dhe pacientëve është antikushtetuese. Informacioni i kërkuar, emër mbi emër, numri i kartës së identifikimit, adresa e emailit konsiderohen sipas ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale, konsiderohen pra të dhëna të mbrojtura me ligj. Ndaj edhe urdhri i Edi Ramës për të marrë këto të dhëna personale, të cilat përbëjnë më shumë se 70% të gjithë qytetarëve, të gjithë Shqipërisë, është një shkelje ligjore dhe është një veprim antikushtetues. Por opozitën i vetmi qëllimi i qeverisë është mbledhja e të dhënave për t'i përdorur për zgjedhjet, duke shkelur kështu edhe rekomandimet e OSBE-ODIR, që kërkojnë t'i jepet fund abuzimit me burimet shtetërore. Është ai që po ushtron detyrën, funksionin e tij si kryeministër për duke shpërdoruar ato për të marrë të dhëna personale, sigurisht për të bërë identifikimin e zgjedhësve, për çdo qendër votimi, pra për ta përdorur për arsye elektorale të Partisë Socialiste në të gjitha zgjedhjet e ardhshme. Partia Demokratike ka sjellë në vëmendje se prokuroria është i vetmi institucion ku mund të ngrihet kjo problematik, pasi tashmë edhe gjykata kushtetuese e ajo e lartë janë jashtë funksionit. Lojrat e fatit sipas opozitës janë vendosur nën kontrollin e Endri Meksit, djalit i ish-kryeministrit demokrat Aleksandr Meksi. Deklarata është bërë nga Berisha gjatë mbledhjes së grupit parlamentar të PD-s. Sipas tij, lidhjet e Meksit me qeverinë ka bërë që ai të fitojë koncesionin për sistemimin dhe monitorimin e këtyre lojrave. Partia Demokratike do të ketë në fokus të aksionit opozitar aferat qeveritare në biznesin e lojrave të fatit. Çështja është diskutuar në mbledhjen e përjashme të grupit parlamentar demokrat, ku Sali Berisha ka deklaruar se djali i ish-kryeministrit demokrat Aleksandr Meksi, Endri Meksi,
fshihet pas milionave që prodhon sektori i lojrave të fatit. Është shumë e thjeshtë. Olsi Rama është bashkëortak në kompaninë Pegasus Communication. Kjo kompani është në pronësi të Endri Meksit, i cili njihet dhe dihet që është ortak dhe mik i Olsi Ramës. Ishin bashkë Olsi Rama dhe Endri Meksi që kërkuan të merrnin koncesionin e TVSH-s. Pasi nuk ja dolën të merrnin ato për shkak të presionit të lartë politik dhe publik, morën nën kontroll lojrat e fatit. Të dy bashkë ata kanë përfituar koncesionin për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e sistemit të monitorimit të lojrave të fatit, duke pasur totalisht nën kontroll lojrat e fatit, dhe çfarë është më e rrezikshmja, duke krijuar një skem pastërimi të parave të pista. Djali ish kryeministit Partisë Demokratike Endri Meksi ka marrë me koncesion për 30 vjet edhe mbikëqyrjen e monitorimin e tregut të lojrave të fatit dhe basteve sportive. Ministria e Shëndetësisë nuk po jep shpjegime për kushtet e vendosura në tenderin e blerjes së autoambulancave. Shqetësimin e ngren përfaqësues të kompanive të interesuara për garën. Sipas tyre, kriteret teknike përjashtojnë shumicën e konkurrentëve dhe favorizojnë vetëm një prej tyre. Distributorët e automjeteve ndjehen të zhgënjur nga mënyra se si po zhvillohen tenderat në administratën publike e konkretisht në Ministrinë e Shëndetësisë. Pas përfaqësuesit të markës Fiat, një tjetër operator i tregut ngresh shqetësimin për mënyrën si po vepron Ministria për blerjen e 35 ambulancave. Kriteret e ndryshuara 2 herë nga ky institucion për të njëjtën procedurë pa dhënë asnjë sqarim për koncesionarët ngrehiet dyshimi se fituesi është i paracaktuar. Për hir të vërtetës, neve i dërguam një email i cili përmbante nota proteste. Ka shi ndryshime të specifikimeve. Në rast se do të kishte ardhur emaili bashkë me një informacion se pse këto specifikime ishin ndryshuar, për ne ndoshta nuk do të bënte një problem. Por fakti që 2 herë i njëjti email me specifikime të ndryshme, kjo përbën hije dyshimi për ne. Po patjetër që zhgënjehemi nga kjo pikë. Ne pretendojmë që të ketë drejtësi barazi në tenderat që zhvillohen kryesisht nga ministritë, administrata publike e tjera. Specifikime teknike të automjeteve që përkërkohen të blejë Ministria e Shëndetësisë nuk respektojnë parametrat europian. Ndaj për operatorët, Ministria është në shkelje të hapur dhe pritet të marrë ambulanca as pak cilësore. Unë nuk e di sepse nuk kërkohen këto benefite tek produkti që ofertohet nga ana e Ministrisë të Shëndetësisë. Dhe kjo ka qenë pika kryesore ku ne kemi shprehur protestën tonë. Ministria ka përcaktuar disa kritere teknike që i plotson vetëm një operator i tregut, çka e bën garën për këtë tender fiktive. Në rast se këto kritere qëndrojnë të pandryshuara, e para nuk kemi më të bëjmë me një garë të drejtë, që të ofrojnë të gjitha produktet. Dhe e dyta, unë nuk di të them në rast se produkti më i mirë qëndron në këto specifika aktuale. Në rast se Ministria e Shëndetësisë do të zhvillojë këtë procedurë me të njëjtat kushte që ka paraqitur, atëherë ky është një rast flagrant se si shpërdoren taksa dhe tatimet e shqiptarëve për të favorizuar biznese të caktuara. Pas shqetësimit të koncesionarëve në lidhje me mënyrën se si vepron Ministria e Shëndetësisë për tenderin e pritshëm të blerjes së 35 autoambulancave, ka ardhur reagimi i këtij institucioni, por përmes njoftimit për shtyp, Ministria i shmanget sërish transparencës në lidhje me kriteret e vendosura për autoambulancat e reja, duke thënë se nuk janë shpallur procedurat. Në fakt, Dikasteri i Shëndetësisë u ka dërguar 2 ftesa koncesionarëve të interesuar me kritere teknike që sipas operatorëve në treg i plotson vetëm një kompani. Kjo sipas tyre ngre dyshime të forta se fituesi i tenderit që do të shpallet do të jetë i paracaktuar. Qeveria shton lobimin e Europë për të mundësuar hapjen e negociatave të antarësimit në qershor. Gjatë raportimit në Komisionin e Jashtëm, Ministri i Jashtëm Bushati sqaroi se disa nga vendet më skeptike ndaj zgjerimit janë ftuar të sjellin në Tiranë misionet e tyre për të parë nga afër përmbushjen e kritereve. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati raportoi mesditën e së martës përpara Komisionit Parlamentar lidhur me progres raportin e Komisionit Evropian për Shqipërinë. Bushati ishte i qartë kur nënvizoi se rruga për Shqipërinë nuk është as pak e lehtë në këtë proces, ndërsa u ndalte tek vendet skeptike. Për vendet anëtare, për shqetësimet që ngrën vendet anëtare, këtu duhet bëjmë një dallim të madh. Personalisht, në emër të qeverisë shqiptare, i kam kërkuar secilit prej vendeve anëtare që nuk është i kënaqur me vlerësimet që ka bërë Komisioni Evropian për Shqipërinë, të sjell misionet e tyre të ekspertizës në Shqipëri për të bërë
verifikimet përkatëse. Kreu i diplomacisë shqiptare nuk kurseu kritikat as për Lulzim Bashën dhe Partinë Demokratike, deputetët e së cilës nuk ishin të pranishëm në komision. Por mos mendoni që një grup deputetësh që vijnë nga një vend ku qeveria e tyre mbahet vetëm me një vot në këmbë, ku kanë skepticizëm shumë të madh për një pjesë të mirë të vendeve të Europës jugore që janë edhe themeluese të BE-s, të shkojë me një optimizëm shumë të madh, kur mund të dëgjoj dikë që futet si fandi spathi në një drek, vë kasetën dhe thot gjëra që ka qef për të thënë. Ditmir Bushati u pyet dhe lidhur me negociatat me Greqinë. Është bërë edhe raundi i bisedimeve teknike në Tiranë dhe besoj se për pak ditë, qofshe e gabuar jo këtë javë, javën tjetër, do tjetë raundi i ardhshëm në Athinë. Duhet jemi realist, nuk është një proces i lehtë, por nga ana tjetër nuk kam asnjë të panjohur as për ne as për Greqinë, qoftë për sa i përket pretendimeve, ashtu edhe gabimeve që janë bërë në të shkuarën. Por veç negociatave, Bushati falenderoi edhe një herë Greqinë, e cila të premte do të mbajë një takim me disa nga vendet e BE-s për të lobuar në mbështetje të Shqipërisë. Presidenti Trump pritet të shpallë tërheqjen nga marrëveshja bërthamore me Iranin, mediat lajmërojnë rrezikun e një krize të re dhe afrimin e luftës. Disiplina dënon flamurtarin për dhunën ndaj arbitrit anësor Ilir Tartari. Presidenti Sinan Idrizi u pezullua për 18 muaj dënime dhe gjoba për klubin dhe trajnerët. Pas lezhës, kryeministri Rama u ndal në qytetin e Laçit ku foli për masat favorizuese ndaj biznesit vogël dhe atij të mesëm. Lideri i mazhorancës tregoi dhe projektet e mëdha infrastrukturore që do të shërbejnë zhvillimit të zonës. Kryeministri Rama ka paralajmëruar ndryshime në paketat fiskale për bizneset me xhiro deri në 8 milion lek, të cilat paguajnë 5% taksa. Gjatë takimit në Laç, kreu i qeverisë tha se kjo mas merret në mënyrë që biznesi të tregohet më i ndershëm në deklarime. Për t'i nxjerrë gjithë vegjëlit nga bota e gënjeshtrave, se të gjithë gënjejnë komplet dhe të gjithë e pranojnë që gënjejnë. Nga 1 janari i vitit tashëm, për të mos kriju konfuzion me deklarimet, çdo kush që ka i xhiro deri në 120 ose 130 ose 140, po kjo është për të definuar, milion, do jetë biznes i vogël dhe do paguaj vetëm 5%. Asgjë më shumë. Pra nga rritja e pragut nuk do shkojnë në tatimin 15%. Në takimin me qytetarët, shefi i qeverisë vuri theksin tek investimet në infrastrukturë, duke theksuar se projektet madhore i përkasin veriu të vendit. Një gjë kam për të thënë gjithë atyre maskareve që i bien asaj daulles veriu, jugu, jugu, veriu, këta duan veriu, ky s'do veriu. Programi 1 miliard për ndërtim ka 4 projekte. Thuman Kashar, ç'a i bi? I bi jug. Milot Baldren, ç'a i bi? I bi jug. Rruga e Arbrit, ç'a është? Jug. To janë 3 nga 4 projekte. Ndërkohë që i vetmi projekt që i takon pjesës jugut nga programi është rruga nga Dalja Vlorës deri në Llogara. Një mas për të ulur tarifat në aeroportin e vetëm ndërkombëtar atë të Rinasit, sipas kryeministrit, është ndërtimi i aeroportit të Vlorës. Atëherë si do bëjmë ne që t'i ulim tarifat e Rinasit, duke hapur një aeroport tjetër që do t'jetë me çmime shumë herë më të lira. Dhe ajo që i kemi kërkuar në konsorciumit që ka ardhur në të aeroportin ka qenë duam nëse Rinasi është aeroporti me tarifat më të larta në gjithë Ballkanin, ne duam në Vlorë aeroporti me tarifat më të ulta në gjithë Ballkanin. Rama pranoi se mbetet ende shumë për të bërë, por theksoi se nuk ka të krahasuar me momentin kur socialistët morën pushtetin, kur u përballën me një grop $100 miliona borxhe ndaj kompanive private. Qeveria po negocion për vendosjen e një tarife jashtëzakonisht të reduktuar për banorët e Kuksit. Ky është premtimi i ministrit të infrastrukturës Damian Gjiknuri, i cili në emisionin Real Story të Sokol Ballës deklaroi se brenda aktivitetit përfundon ndërtimi i urave në rrugën e Kombit.
Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjeknuri, i ftuar në emisionin Real Story të gazetarit Sokol Balla, ripërsëriti edhe njëherë qëndrimin për gjetjen e një zgjidhje sa më të pranueshme për tarifën e rrugës së Kombit. Ai tha se për banorët e qarkut Kuksit ajo do të jetë reduktuar. Për popullatën lokale të qarkut Kuksit, pra që përfshin 3 bashki, Hasin, Kuksin edhe Tropojën, ne duam të gjejmë një zgjidhje për një tarif të reduktuar, jashtëzakonisht të reduktuar, në mënyrë që të mos i rëndoj buxhetet familjare të tyre, kuptohet për ata që janë përdorues makine. Si dhe, njëkohësisht do të adresojmë çështjen e transportit publik, ku ne mendojmë që me zgjidhjet që do të ofrojmë dhe që po negociojmë, transporti publik nuk do të afektohet fare nga tarifa, pra në fundit bileta nuk do të ketë ndikim tek qytetarët që marrin transportin publik dhe që presupozohen që janë shtresa më e varfër apo në një gjendje më pak të shëndosh ekonomike. Gjeknuri u ndal edhe tek punimet që po bëhen në aksin Kukës-Morin, duke vendosur dhe një afat për përfundimin e tyre. Ato brenda këtij viti ne mendojmë që do ta përfundojmë atë segment siç duhet, me gjithë sinjalistikën e nevojshme, mbi kalimin plus plotësimin e rrugës dhe urave të mbetura. Ministri i Infrastrukturës preku disa segmente të tjera të cilat janë problematike, si bypassi i Fierit, i cili pritet të përfundojë brenda vitit tjetër, rruga e Elbasanit për të cilën nuk e përjashtoi, edhe vendosje në një tarife për tunelin. Ndërkohë për tunelin në Llogara, Gjeknuri nënvizoi se ende nuk ka asnjë projekt konkret, por vetëm shprehje interesi. 4 të rinj ndërkohë u plagosën pas një konflikti me thika paraselisë së presidencës. Policia bëri të ditur se përleshja mes tyre ndodhi për shkak të një femre, ndërkohë që autori i krimit u arrestua pak orë pas ngjarjes. Përleshje me thika në mes të ditës pranë presidencës. 4 të rinj studentë të vitit të parë të Universitetit Politeknik mbetën të plagosur pas një sherrri me armë të ftohta rreth orës 11:40 minuta. Ngjarja ndodhi si pasojë një konflikti banal mes të rinjve të moshave 18 dhe 19 vjeçare. Kalimtarët njoftuan menjëherë forcat e policisë, të cilat mbërritën në vendngjarje, duke i dhënë ndihmën e parë të lënduarve. Ta afërmi 18 vjeçar Jurgen dhe Felix Leshi, si dhe Klajdi Dumi dhe Klajdi Marku, të dy 19 vjeçar, u dërguan me urgjencë në spital, ku morën ndihmën e parë mjekësore. Burimet të policisë thanë se ata fatmirësisht janë jashtë rrezikut për jetën. Uniformat blu shoqëruan në ambientet e policisë një prej personave të përfshirë në konflikt, ndërsa morën dëshmi të tjera për të zbardhur motivet e ngjarjes që alarmoi forcat e rendit, pasi krimi ndodhi vetëm pak metra larg zyrës së presidentit të Republikës. Sipas hetuesve, gjithë sherrri, i cili përfundoi me 4 të lënduar, nisi për shkak të ngacmimit të një vajze, e cila shoqërohej me të rinjt. 44 punonjës të policisë të Tiranës kanë dhënë dorëheqjen. Vendimi është marrë një ditë pas përfundimit të afatit të dorëzimit të formularëve të vetdeklarimit në funksion të procesit të vettingut në polici. Sipas ligjit për verifikimin e figurës dhe pasurisë së punonjësve të policisë, të gjithë efektivët duhet të deklarojnë të ardhurat e tyre dhe pasuritë që kanë. Procesi i vettingut konsiderohet si një ndër masat kryesore për të pastruar policinë e shtetit nga punonjës të korruptuar apo të lidhur me element kriminal. Pas dorëzimit të formularit të deklarimit, nis faza e verifikimeve. Çdo policë që nuk e kalon këtë proces do të përjashtohet nga radhët e policisë së shtetit. Liçeni artificial i Tiranës merr certifikatën e pastërtisë dhe është gati për të pritur aktivitete të ndryshme ujore. Kryebashkiaku Velia i tha se deri dje liçeni ishte një nga zonat më të ndotura, por që tashmë nuk sjell asnjë rrezik për notarët. Me rehabilitimin e molit në liçenin artificial në Tiranë, shumë shpejt ky park do të kthehet në një vend ku do të zhvillohen aktivitete të shumta të sporteve ujore. Për kryetarin e Bashkisë të Tiranës, Erion Veliaj, puna e bërë në këto 2 vite ka kthyer liçenin artificial në një hapësirë të frekuentueshme për të gjithë qytetarët. Ky liçen artificial deri përpara 2 vjet e gjys ishte në listën e zezë si një nga zonat më të ndotura. Jo vetëm të Tiranës dhe të Shqipërisë, por të gjithë Ballkanit. Një grop e madhe septike ku të gjithë ujërat e zeza dhe çdo gjë që konsumohej nga njeriu shkonte në liçen. Lajmi i mirë, ne sapo kemi marrë flamurin e bardhë, e dhënë nga organizata ndërkombëtare White Flag,
që e ka certifikuar tashmë si një liçencë pastër, ku shumë shpejt ne do të fillojmë edhe lojrat e ujit, edhe notin për të rikthyer një traditë në atë kohë ku liçeni nuk ndotej e nuk shihej si pronë askujt, por si prona jone e përbashkët, e bukur edhe e pastër. Kryebashkiaku tha se tashmë moli është pajisur me ndriçim për orët e mbrëmjes. Sigurisht që kjo hapësirë e vogël këtu në thelb është një akupunktur. Pra është një pineske vogël, një gjilpër e vogël në trupin e madh të Tiranës. Nëse ne përveshim ëngët, edhe me të njëjtin zell se si transformuam këtë hapësirë dhe të gjithë mikrohapësirat rreth këtij liçeni do të vazhdojnë të punojmë me Tiranën, atëherë ditët më të mira i kemi përpara. Velia i falenderoi vullnetarët e Kryqit të Kuq për kontributin e dhënë në shumë nisma të ndërmarra nga Bashkia e Tiranës. 3 persona mes tyre dhe një i mitur mbetën të plagosur këtë të martë në një aksident në aksin Lin-Pokradet. Sipas policisë, në aksident u përfshin 3 mjete, një prej të cilëve ishte i parkuar në anë të rrugës. Uniformat blu sqaruan se shkaktar të aksidentit ishte një vajzë që e drejtonte automjetin Benz nëse dilen e pasme të cilit ndodhej dhe fëmia e saj 2 vjeç. Fatmirësisht, i mitur i pusoi vetëm dëmtime të lehta, ndërsa drejtuesja mbeti e plagosur. Automjeti Benz ishte duke lëvizur me shpejtësi të madhe dhe i preu rrugën mjetit i Volkswagen, ku ndodheshin 2 persona, njëri prej të cilëve pësoi lëndime. Të plagosurit u transportuar në spitalin e Pogradeci, ndërsa drejtuesja e njërit prej mjeteve ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Mbërin për herë të parë në Tiranë librat dhe dërshkrimet e ralla për Skënderbeun të grumbulluara nga koleksionistja britanike Patricia Nudge. 91 vjeçaria rrëfen pasionin për të kërkuar dokumente të vjetra që lidhen me heroin ton kombëtar Gjergj Kasteriotin. Ajo ka 38 vite që koleksionon vepra, dorëshkrime dhe artikuj të shkruar për Skënderbeun. Britanikja Patricia Nudge ka në koleksionin e saj libra unik që datojnë prej shekullit të 16. Very slowly. Piano, I collect. Nga dal, kështu nisa ti koleksionoj, që nga libri i parë, më joshi figura e këtij heroi, që nuk harroi asnjëherë se nga i kishte rënjët, nga kishte ardhur dhe për çfarë duhet të luftonte. Një prijës, ushtar dhe katolik i Zoti, kjo më ka shtyrë të kërkoj edhe më shumë për këtë figurë. Mahnitesha që gjeja në çdo gjuhë, që nga latinishtja, vepra dhe shkrime për të. Në Tiranë, Patricia Nudge ka sjell 37 libra unik, po aq vite sa i ka kushtuar kërkimit të këtyre materialeve. Danish, Swedish. Janë në gjuhë të ndryshme, por më shumë përshtypje më ka bërë botimi në gjuhën portugeze. Nuk mendoja se do të gjeja një botim të tillë. Sprova më e vështirë për koleksionisten kanë qenë mirëmbajtja e tyre. Yes, I treated them with great respect. I kam ruajtur me delikatesë në shtëpinë time. Jam kujdesur për secilin prej tyre në mënyrë që ato t'i ekspozojnë në të gjithë botën. Në këto kushte të mira që i shihni edhe sot të ekspozuara këtu në Tiranë. Vlerë të madhe ka edhe një botim i vjetër që ndodhet në një kuti të zezë. Ky botim ka një vlerë të veçantë për mua. Drejtori i muzeut dhe Ministria e Kulturës pas ekspozimit të këtyre veprave do të kërkojnë më shumë vlerësim për përpjekjen e koleksionistes britanike. Si muzej historik kombëtar, në bashkëpunim patjetër shumë të ngushtë me Ministrinë e Kulturës, të bëjmë një propozim drejtuar presidencës për ta dekoruar me urdhrin më të lartë të Gjergj Kasteriotit Skënderbeu, sepse ajo ka veprat, koleksionin më të mirë për Gjergj Kasteriotit Skënderbeu dhe kjo do të ishte një nga gjërat më të çmuara që ne do të mundim të bënim ndaj kësaj koleksioniste kaq të apasionuar për historinë e Shqipërisë dhe për shqiptarët. Ekspozita do të qëndrojë e hapur në Muzeun Historik Kombëtar deri më 11 maj. Komisioni i Disiplinës pranë Federatës Shqiptare të Futbollit dënon flamurtarin për dhunën ndaj arbitrit anësor Ilir Tartari. Presidenti Sinani Drizi u pezullua për 18 muaj, ndërkohë dënimet të rënda dhe gjoba u vendosën për klubin dhe trajnerët. Dënime shumë të rënda për flamurtarin nga Komisioni i Disiplinës pas dhunimit të gjyqtarëve Ilir Tartari dhe Emirian Sino në javën e 32 të Superligës kundër Vllaznisë që përfundoi me rezultat të barabartë 1-1. Në përfundim të analizës, disiplina dënoi klubin e flamurtarit me 1 milion lek gjob dhe 2 ndeshje në fushën asjanse për dështim në përmbushjen e përgjegjësive, duke mos garantuar sigurinë e gjyqtarëve të takimit. Administratori i skuadrës vlonjate Sinani Drizi për sulm ndaj zyrtarit të ndeshjes u dënua me 18 muaj pezullim nga aktiviteti dhe gjob 200.000 lek. Ati ndalohet qëndrimi në dhomat e zhveshjes, stolin e rezervave apo teritorin rreth fushës. Të njëjtën mas mori edhe zyrtari Ardian Ciruna. Trajneri i flamurtarit Ardi Beari për diskriminim ndaj zyrtarëve të takimit u pezullua 5 ndeshje nga aktiviteti, ndërsa Luan Birçaj për protesta ndaj vendimeve të zyrtarit të ndeshjes u pezullua 2 takime.
Një dënim të rënd mori edhe zyrtari tjetër i klubit Vlonjat, Ardian Luka, i cili për sjellje jo sportive u pezullua 8 ndeshje nga aktiviteti. Qeveria shpërthejnë akuzën ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ditë e zezë për KLD-n që nuk shkarkoi gjyqtarët me shkelje, reagon Meta vendosi shumica. Shoferi ish ministrit të Brendshëm dëshmonte krime të rënda, Gentian Caka u thot prokurorëve se i harroi ai patentat e Semir Tahirit në makinën e biznesmenit. Gravitet në mes të ditës posta e prokurorisë së Durrësit, organi akuzës sqaron se materialet nuk ishin sekrete dhe nuk cënojnë hetimin e dosjeve të mëdha. Qeveria shton në lobimin me vendet skeptike për të mundsuar çeljen e negociatave, Bushati fton misione faktmbledhëse në Tiranë për të parë nga afër progresin. Shtohen pikpyetjet mbi tenderin e autoambulancave, koncesionarët ndihen të zhgënjur pasi Ministria e Shëndetësisë nuk sqaron pse u ndryshuan kriteret. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.